ka qenë antari komitetit ngrojtja kombëtare e Kosovës, ka qenë antar pa antar potencial ka qenë Azem Kalista. Luftetarët Azem Kalistës ka pasë deri në Shkodër. Në mëhon vitin në 19, që njëtë si kërëngitja Lapushës ndryshe, kanë marë pjesë 19.000 luftetarë të lirisë. Azem Kalista krye komandant. Në shumë raste, paraqitet që Azem Beta është emelus i Levizës Kaçaka, po ta është, duhet të jemi pak realm këtë drejtim, sa e është një burg në atë kohë Azem Beta Galica. Azem Galica shumë e kanë urrejt në atë kuptim pëse për merë nusën me veti, i pa Azem Galica dhe shumë për parimtarën këtë drejtim. Fjallët e fundit tina kanë qenë këtu, dere atë dit, kur të gjindet shenj im, une për sërë të marazes jemi pa vdekë shumë, kur zë besojnë që këmë vdekë.